era vërtet tani do sa e disa e, se për Rita Orën na u bë, do të them, më bë personi, nuk e di sa jesh bën njerëzve të tjerë, më bë shumë që, për Rita Orën na është bër qefi, por Rita Ora ka shkuar e vogël atje. Edhe kjo Dua Lipa. Ndërkohë era është shembulli konkret që po të duash një gjë, do të them, po ta dish ta bësh mirë, edhe po të jesh në një vend i vogël si Kosova apo Shqipëria për të jesh shqiptar, mund t'ia dalësh. Mund t'ia dalësh, dhe është vërtet shembull, pavarësisht se për te pjesës artistike apo xhelozive apo ku dëgjohun, era i strefin e kanë xhan të gjithë në atë stilin e vet. Do të thënë era nuk del dhe thotë ja Maria Kalas, nuk pretendon që është invamula, era është era dhe njerëzit ashtu e duan dhe me atë të bërit asaj që do, era i strefi sot është aty ku është dhe ka bërë një realisht kontratë, nuk është gënjeshtër. Era ka bërë realisht, jo si ato që do shkojnë demek me. Jo, jo, era ka bërë një kontratë serioze që shpresojmë dhe jam dua shumë që të arrij suksesin. Dhe për gjithë ata që jo se e kam shumë të rëndësishme. Dhe. Për gjithë ata që fillojnë 17 vjeç që bëjnë këngë, domethënë gocat që të gjithë për shembull kanë një fenomen që për mendimin tim është fenomen totalisht idiot, që o bëjnë gjithë si Getoari, o bën gjithë si Ledri, ose bën gjithë si Era, o tentojnë të bëjnë si Nora, o aq më ke fillojnë dhe tentojnë të bëjnë ndonjëherë dhe ku dëgjon si Kallashi, nuk ka rëndësi. Pra marrin modele dhe mendojnë që duke për shembull vajza nga Elbasani që këndojnë si me qenë nga Prizreni. ku dëgjon? Ka një çoroditje totale. Bëni në, muzika është qef. Bëni atë që keni qef dhe nëse pasese nuk i dihet erë nuk ose e mori njëri dhe e çoi, bëri këngët e veta, ato patën sukses, interneti është një botë e madhe. Tani ka dhe çështën që ajo ka dhe një motor mashallah siç është kjo. Kështu që me që dolëm tek era do bëj miliona tani, ja? Po shpresoj të arrij aty ku ajo ka dëshirë dhe meriton. Do arrij ajo. E pastaj milionat vin vet. Vin vet, nuk ka që në një problem paraja vin vet, është e vërtet. Atere, kemi Nora versus Era, zëri. Not, do i vësh zërin më të mirë, kush e ka Nora apo Era? Dyjat. Ja, stejojnë ty, hajde, luajnë qika njëse, ha. Era. Mos përbëj modestën mu. Kush e ka këngët më të bukura? Nora. Po. Në fakt, po e mendoja para se të fillonin programin, ti ke ca këngë që i ke shumë të lezetshme. Tash ti mua ndukën këngët e mia. Po po normale. Jo, po ke ca këngë për shkak se po i kujtoj, është kënga me Genën që goxha e bukur. Është jemi e kjo e fundit. Ajo me atë Baby and Big Love. Me atë që ndoshin. Se ka, te grupit Big Love, he. Big Love. Do të kek, mashallah. Po, po. Ka mashallah kokën. Paska kokë, paska kokë e vogël. Stili. Stili. Oh my god. Stili, asa kjo. Dishish është shumë e vështirë me fol për vete dhe për motrën. Edhe me i vënë në gar. Po, kështu që mua më s'm pyet për këto. Stili. Se publiku fol. Stili. Po sa të montash stili. Era. Është më stil, Era. Është më stil, është më... se ndryshon shpesh, ati e më klasike. Stili, okej. Po së luku, po luku janë të dyja mira, hajde, këtë po e përgjigje mungë saj. Trupi, lere fare. Nuk ka nevoj të flasësht një fare. Trupin e ka Nora. Era, deri këtu, Nora është fama. Kush mendon si është me famshme? Sa followers ka ajo në Instagram? Duket se ma ka kalu pak. Ka kalu drejqe, po se ti ke qenë pak e zënë duke u bërë nën. Të shojmë kur të bëhet nën ajo, e flasim. Fama, doli ajo qikë më sipër. Qmime ke më shumë ti. Qmime ka më shumë. Ka më shumë. Kesh, kush ka më shumë lek? Unë, bravo. Motra ma, ka fillu herët. Haters, I don't know. Në gjykimin tënë? Gjyat. Kush ka më shumë? Provokon më shumë, e? Se është këshu si... Nuk e ditëm drejtë, do shta. Kam përshtypen se Era ka më shumë haters, oh yeah. Kush është motor me e mirë, Nora apo Era? Për nitën? Për nitën? Nora, motra e madhe. Nora, motra e madhe. Mirë, tani do shtoj unë të sa që se janë këtu. Kush e do më shumë mamin? Mamin, kush e do më shumë? Po, sigurisht, trijat e dojë mamin. S'kush se dënë mamin. Kërë do mami më shumë? Mami më dënë mu më shumë. Dë do ty më shumë. Kush i ka dhe më shumë dhimbje koke babit? Kush ka qenë më mistreci? Nita. Surprizë.
kjo e mesmja ka qenë më mistrecja? Pse? Po, nga natyra ka qenë ma... Ma e hedhër. Po, është ma... Ma gangsta. Po, është gangsta, gjuna që se shbërdhe ajo. Kush ka, kush nga ju të treja, ju keni fjetur të treja në një dhomë? Po, dikur, kur ishën vogla. Kur ishën për të vogla, aftas, se ta një, njëni në përdoma të ndarë. Keni shpi të ndarë. Mirë, kur ka qenë, kush ka pasu frikë natën? Bërtis të njëra natës o nambull? Jo. Era, nuk zjojë këshu me ullurima? Jo. Jo, nuk ishte? Nuk jo. Ha? Jo. Mirë, në regull. Atere e morëm dhe logarin, dalim që tre... Wow. Pëthuaj se 6-5. 6-5, kështu që fiton Nora, po normal që do fitoj Nora, se kur vi era do fitoj era. Tani, më digjo, ke letrat e tua, okay. Shiko këtu. Do interpretosh këtë tekstin, okay. Kjo është poezie Ismail Kadare. Është mirë. Një. Ja liri. Këtë kështu si vjersh. Bravo, po prit. Letëzo dhe si do interpretosh. Letëzo këtu si për, sapo ke umbur 3.000 euro. Atere po e bëj unë njerë, sa po kam fituar 3.000 euro. Unë sa po kam fituar, edhe atere. Se... Mal Ismail Kadare, sa po kam fituar 3.000 euro situata? Ca pika shiura në vishqeq. Po, me thonë drejtën për ty befas djeva mal, jetojmë të dy në 3.000 euro! Jetojmë të dy në i qytet edhe në fakt rallë, që jemi sa rallë, mus ma hafari që jemi rallë, se fitova 3.000 euro, për nejse, dhe mu duk pak e çuditshme se si erdh kjo vjesht, e ky mëngjes, e qejtë ngrysur pa lej lek, dhe shirat pa ylber në mes, dhe thënja vjetër e Heraklitit më fani, se që më kujtoha sot për drejq, të zjuarit janë bash në botën, të shok, kurse të fjetërit janë veç e veç, në qëndër kemi rënë ka shkesh që do s'po zjoemi val. Sa pika shiura mbi qelq, dhe unë për ty se gjithjeva mal, po fitova 3.000 euro dhe s'ma havare. Unë i kisha fituar, ndërko, e po, o Altin, regjizor, të lutem, pak piano. Ndërko, Nora Istrefi do recitoj poezin mal, por, si kur i ka umbur 3.000 euro. Dhe me thënë, duhet ndihem sad. Imagino sa sad duhet jetë. Pika shiu, ranë bichelç. Për ty unë befas, në djeva mal. Jetojmë të dy në një qytet, dhe rral shihemi sa rral. 3.000 euro! Edhe mu duk pak e çuditshme, se si erdh kjo vjesht, kjo mëngjes, qejtë ngrysur pa lej lek dhe shirat pa ylber në mes. Dhe thënja e vjetër e Heraklitit, se që mu kujtua sot për dreq, të zgjuarit janë bashkë në bot, kurse të fjeturit janë veç. Allah, kush të mërziti ty, t'ja puna do 3.000 euro. Vetëm ti më së mërzit. Dijo, do bëjmë një... Ka ke kjo? Shumë bukur e bërë. Do bëjmë të shumë pis, mere këtë shumë pis, shumë pis, apet, para se ta mbyllim se ti e iftuar që kanë ndetur më gjatë këtu në program. Ashtu? Po, absolutisht. Atere, shumë pis të erës dhe ledrit. Shushë qëfar do bëjmë? Imagino si kur jemi të dy, do bëjmë një strofu, një gjithë këngë, se shumë e gjatë. Kur ndaloj unë fillon ti, si kur jemi të dy, në teatr komtar dhe është dram. Ky teksti është dram. E kupton? Imagjino, dram Shakespeare-i. Imagjino, Shakespeare-i ka shkruajtur tekstin shumë pis. Atëre, zonja dhe zotrim. Një sekund, vetëm. Në teatr, e gjete? Ku mbet? Shumë pis. Po, zonja dhe zotrim, në teatrin komtar, një dram e William Shakespeare, interpretuar nga Turja Njuska dhe Nora Istrefi, titullohet Shumë pis. Ky është akti i parë. Me love the way you play in this. Je shumë e mirë. Ah, por je shumë pis. Kur më ngre ti mu, I can't fucking resist. But I'ma forget that you ever existed. Oh my! Krejt po vesin ku shoqaj. Ti fly big time, I don't mind.
I foli me dorë të majtë edhe hajt, se unë nuk e du nëse ajo donë për një natë, jo. Më spari bone mine, don't be out of time, an eye for an eye, mos et nair. Thu që s'ki ku fi, ti testoj unë derin sky, s'ki me mujt me duru, kështu që bye. Njekëm të njekëm. Oh, fol, Nora, fol. Njekëm të njekëm, ti hajde prekëm të prekëm, diçka ti vetëm të vetëm, tu mos fol na dekëm. Pse pe këthen kryt, dhe i parzit ketu milëshu syt, pse pe këthen kryt, dhe i parës ketu mingull syt. Me love the way you play in this. Je shumë i mirë, po je shumë pesë. Oh. Kur më greti mu, I can't resist. But I'm gonna forget that you ever existed. And ever exist. Zoja dhe zotrin, ishte Nora Istrefi! Ndërkohë që përcjellim Norën dhe kemi në publicitet, tani çka kemi? Po, kemi publicitet, na lini në sfond, na lini në sfond këngën e Norës, se e kam shumë qef. Nora ishte një kënaqësi shumë e madhe që kisha në kapot. Atëre, e përcjellim, o prit, ulo aty unën. Shifte kamera atje dhe thuj në mënyrën më Nora Istrefiane publicitet. Nora Istrefiane vetëm për turin dhe publikun. Publicitet.